Vetëm 3 ditë pas marrjes së pozitës së ushtruesës së detyrës së shërbimit spitalor klinik dhe universitar të Kosovës, Pranvera Zeinullahu Raqi nënshkroi vendimin e parë. Firmën e dha në kontratën e drejtorit të ri të klinikës së ginekologjisë, Zef Ndrejaj. Burimet bëjmë dije për televizionin se kjo u bë edhe pse nuk ka përfunduar procesi i shqyrtimit të ankesave. Në fakt, në këtë rast ishte vetëm një, ajo e kundër kandidatit atë dhe keqa. Nënshkrimi i kontratës për drejtorin e klinikës së ginekologjisë është bërë pas rekomandimit të zyrës së personelit në QQK, se kontrata duhet të nënshkruhet me që kanë përfunduar të gjitha procedurat e ankimimit dhe palët janë njoftuar lidhur me çështjen. Mirë po ndryshe thonë komisionin e ankesave. Kjo trup jo zyrtarisht ka treguar se tek gjatë kësaj fillimjave ka bërë shqyrtimin ankesës së ginekologut keqa, i cili nuk ju kishte nënshtruar intervistës për këtë pozitë. Edhe vetë keqa ka konfirmuar për Klan Kosovën se ankesa e tij është shqyrtuar me datën 9 gosht dhe përgjigja i është përcjell në klinikën e ginekologjisë me 10 gosht, pra pasi që kontrata i është lëshuar drejtorit Ndrejaj.